Regjisori Nikolin Gurakuqi bëri publike për mediat letrën që i ka dërguar ministres së Kulturës Elva Margariti për shkeljet që janë bërë gjatë 4 viteve të fundit në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit e Ansamblit Popullor. Ai mendon si logoja e re e këtij institucioni e cilësuar plagjiaturë edhe nga artistët e tjerë është e padenjë për të përfaqësuar historinë 67 vjeçare të operës. Si edhe të tjerë artistë, kam menduar dhe mendoj se një komision shqyrtues nga Ministria e Kulturës duhet të shkojë në TKB në cilësinë e auditit për të saksuar se është plagjiatur apo jo kjo logo dhe paratë shpenzuara a kanë shkuar në vendin e duhur apo gjetë. Por përpos kësaj, ai ngre akuza se përmes një komisioni të brendshëm janë shkatruar të gjitha skenografitë e repertorit të vënë gjatë 20 viteve të fundit në skenë. Zonja ministre, para pak kohësh, Zanaçele me anën e një komisioni të brendshëm ka shkatruar të gjitha skenografitë e repertorit aktiv të KBAP me pretekstin naiv se i ka lagur shiu dhe ngrënë miu copën vënde në magazinet e brarit ku ishin magazinuar. Gjithashtu, si pas Gurakuqit, nuk janë punësuar 102 të rinj në këtë institucion, por shumë pak. Sot në opera, në kor kanë hyrë vetëm 3, tekstualist kanë hyrë vetëm 4, dhe në orkestër 5, edhe në ndonjë tektuk në administratë. Artistin Nikolin Gurakuqi, i cili prej pak kohësh është në pension, tregon se ndonë se kjo letër i shkon tani për herë të parë ministres Elva Margariti, a i shqetsimet e ti i kanë ngritur dhe më herët në zyrën e titularis. I kam shprehur edhe në zyrë dhe sigurisht që nuk kam qenë dakord me asgjë që ka ndodhur në institucion, sepse ne kemi një institucion që vetëm logoja ka atë të emërtimin Teatrë Kombëtar. Po, ju e dini shumë mirë që një teatr kombëtar është teatr repertori, pra po hym, nuk po merremi me çështjet juridike, po hym tek repertori, ku e ka repertori? Është duku të gjithë. Ndërsa thekson se me këtë denuncim publik ka si qëllim të shërbej shtetit të tij dhe nuk është pjesë e asnjë partie politike. Kjo është qesharake. Qesharake, unë jam njëri jo politik, jam njëri që nuk bëj pjesë në vathat politike. Unë i shërbej shtetit, i shërbej flamurit, nuk i shërbej vathave. Regjisori Nikolin Gurakuqi në 42 vite karrierë në opera kanë gjetur në skenë rreth 80 shfaqje.